betohem me zemër dhe shpirt që Zoti është një. Gjithçka që na rrethon atij takon. Kur nuk gabon dallime nuk bën. Në mendjen e mirë, në fjalën e urtë, në punën e mirë, në veprën e mirë, që çdo gjallëzë dhe jetën dhe vdekjen ja lëson qëndron. I lirë hebrej, budist, hinduist, krishter, musliman e tjerë, vëllezër dhe motra janë prej ardhin nga Hazreti Ademi Hava Akram. Unë si fëmijë gjithmonë kam pas shumë fantazi, gjithmonë kam ëndru që të bëjmë diçka mirë për këtë vend. Edhe si nxënës shumë kam mendu edhe për automobilin si një makinë e cila do ta zhvillon këtë vend. Edhe fantazia jeme në atë kohë ka bërë që edhe unë të ndroj 3 vjet që po flas me Zotin. Unë kam janë rrit në qitë lagje këtu. Sepse unë këtu në kam pa andër që po fluturoj edhe po flas me Zotin. Edhe shokët e mi poshtë thëshin që Fatmiri po flet me Zotin. Po konë edhe në atë kohë edhe një figurë e cilë dhe më delë ke mua dhe më trishtoj ke është konë një njeri me zjarë, i cili aje kështë atë fuqinë vetë, kërë më kapë ke zjarë, unë u trishtojësha. Po mas anina i mu më jepë ke forca për me fluturu. Ndjenjat e mija gjithmonë e kam para po që po ndodhë diçka. Në Shqipëri, u rokën një grupë njerëzish dëshin më vranë në me veti. Edhe është një frymëzim që me ndalu atë përleshje. Edhe Zotin më tha, birë në dy gujtë se ata kanë më vra. Edhe unë rashë në dy gujtë edhe i kërkova aman blazën mos bëni, mos ndërprejme. Po frymëzimi tjetër që këmë folë me Zotin edhe që këmë lutë edhe që më ka thonë me bo Zotin. Është me kryetarin e qytetit Leverkusenit që është dëshmitar edhe ai kur më ka një që pi thonë kështu edhe ai u të merru. Po, unë Zotin më tha shko thuj që ai ka me fitu në zire, ishte shumë i vetëm. Shumë i vetëm, edhe unë e tha shkova se është dëshmitar, ai mundet me konë dëshmitarit vërtetës. Edhe shkova i thashë, Zoti uve Reqrat, ju keni me fitu në zedje, po ta urej për para. Edhe ai po shqetsohet, po të qka është kjo. Tha, ku për dinti, apo më qyrën dorë, apo më ledzëna. Thash, Zoti më ka thonë me të thonë. Thash edhe sëtë, kur të fitoj shti, kur dalin zedjet, ku me ardhë me ta urue. Albini nuk më priti, Albini une i uroj shëndet edhe fat edhe mjësi edhe në qëfë se ka burni, trimni, urësi, dituri pozitive të na përkra që beslidin e shekullë njës të një të organizoj. Dere që tani une këmë që shumë kërkesa të gjithë nuk janë gjendje me pranu që veç me të mirë bëhet e mira. Albini po tash, lëndimi jam pse u konë lëndimi, se problemi është me dalë të lëndimi, që dhaj ta shekë këtë video dhe ta qëtë dorën zemër edhe të qëtë vetën në pozitën teme, se njerëzit pa e qëtë dorën zemër edhe me qëtë vetën në pozitën tjetër nuk mundet me kuptu qëka është, edhe pse është. Une e lashe dhe familje që si së thash, edhe deshta me taku, kër e takova të nëzyre, se shkova masën e nëzyre të vetëvendosja, edhe i thomë, ju marrë me taku, tha nuk kam kohë. Unë i shalon, edhe isha shme të zuë, edhe isha me pasion. I thomë, që shmërin, kër nuk i kohë, për nga ke premtu, unë ju marrë për qatë punë. Tha shkër po vje puna e votës, tha shkër po na vini edhe po na, edhe se unë e zbesej, ajo është konë djallëzore, që djallë në trupin e tina ka vepru për qata dhe e kuptoj që aja që ndorën që shtu thëtë qena këtë në dhonë një thanimi vota, diaspora. Edhe kjo konë vrasje, lëndim, unë e prej vetë vendosjes deri në shpirim shku të i qajtë. O konë emocionali, o konë prej këse po letelop kohës. Unë e kam shkrujt 3%, edhe e kam dërgu në Stuttgart të Hafiz Gagica. Edhe
kam kërku që ai projekt mohët një tryezë rrumullak, si kur që tash që po kërkoj, që pajtohen gjithë shqiptarë. Ne së nëjmë që këtu, në orë njerëzit, ka 21 minutë mu meditu për këtë botës, këtë me konë vend një shajtë, edhe për këtu i të masane me shku në provallë, në bajgorën, në polatë, të malë i ropët e gjithë kënë. Lutëm Zotit edhe bashkëtarëve të mi ku do që të nani mojnë, beslidin e shekullit vistinit të organizojmë, që t'jem që nëtë historinë humane si epsida shekullit vistinit edhe dalim faqe bardhë. Asë po dojmë me denu kënë, asë me shantazhu kënë, veç me të mirë bëhet e mira.